Java e fundit e fazës së parë në kategorinë superiore do të rezervojë disa takime mjaft tërheqëse. Sfida më interesante të paktën në letër do të zhvillohet në kryeqytet mes Tiranës dhe Kukësit. Bardhë Blu tashmë më lirë dalë në drejtim, do të kërkojnë të distancohen nga periudha e krizës që ka gapruar pothuajse që në fillim të këtij edicioni. Trajneri sapo e mëruar nuk do të ketë në dispozicion për shkak pezullimi Erando Karabecin, por në skuadër është rikthyer Elis Bakaj, I cili do ta nisë nga minuta e parë. Ka ende dilema për Vusën që aktualisht nuk është rikuperuar 100%. Pritet që në këtë takim tekniku 49 vjeçar të aktivizojë në sulm pikërisht Bakajn dhe Gilman Likën, me Gilbertun që më shumë gjasa do ta nisë nga stoli. Për momentin ka balotazh edhe në kuadrat mes Frashit dhe Edvan Bakajt. Ndërsa në kraun tjetër trajneri Marcelo Troisi do të jetë detyruar që edhe në këtë takim të bëjë pa Moreirën dhe Asanin. Megjithëse braziliani është I kthyer në stërvitje, nuk duket ende gati. Sulmi do t'i besohet lojtarët më të mirë të momentit tek Blut Verior, Mateus Limës. Skënderbeu pas disfatës në kryeqytet me Partizanin do të kërkojë të rikthehet në rrugën e fitoreve kundër një flamurtari në krizë të thellë financiare. Trajneri Josa nuk do të ketë në dispozicion Vangjelin dhe Arapin për arsye pezullimi. Dhe me shumë mundësi në krahët e parë defensiv mund të vendosen Abazi dhe Radas. Ndërsa sulmi mbetet I pandryshuar me Salin dhe Olainkën. Ndërkohë që Vlonjadët pa trajnerin Stanislav Lëvi duket se do ta kenë një mision të pamundur transfertën e Korçës. Partizani do të përballet në transfert me një nga skuadrat më të rëndësishme të momentit Teutën. Të kusht ka një mungesë të vetme që është ajo e Asion Dajës, ndërsa pjesa tjetër e grupit është e plotë me demat që do të synojnë të ruajnë majën e klasifikimit. Në kraun tjetër djemë të detit do të kërkojnë të konfirmojnë edhe më shumë në kuotat e lartë të renditjes, për të qenë edhe më pranë pozicioneve që do të dërgojnë në Ligën e Europës. Në sfidat e tjera, Laçi do të përballet në Ismail Xhamali të Pukës me Tërbunin Vendas, ndërsa Bylisi do të presë Vllaznin.